jemi live, prandaj nuk duket aq mirë. Siç e dini, jemi tek kolektori numër 8. Këtu do të shohim rrjedhën 24/24 të urave të papërpunuara. Dhe aroma nuk është nga më të mirë. Është një kolektori numër 8, i cili vazhdimisht për gjatë 24 orëve derdh ura të zeza. Ne njohim shumë raste që kanë pasur infeksione të lëkurës dhe infeksione në vesh. Në ato zonë nuk mund të përshkohet më, nuk mund të kenë më pëllumbar për zhytje, tash më tepër nuk duhet që të lahen më fëmijë. Bashkia e mohon kategorikisht të situatë, thot vetëm se janë ura shiu. E kam përjetuar vetë presionin edhe vështirësitë që has kur nuk ke ambientet e duhura për të studiuar. Biblioteka besoj është një nga gjërat minimale për të ofruar kulturën te një qytet. Biblioteka jon ka minimumi 30 vjet që nuk është rekonstruktuar. Ka lagështi. Ambientet nuk janë të përshtatshme. Karriget edhe tavolinat janë shumë të vjetra. Të rinjt, kur vijnë në dyert e gjimnazit, nuk kanë asnjë lloj aktiviteti tjetër, përveç se aktiviteteve të shkollës dhe përveç se gjimnazit. Këta të rinj në këtë qytet kishin shumë nevojë për këtë qendër rinore. Jam një banor i lagjes 24 maj dhe komuniteti jonë ka një problematikë që lidhet me infrastrukturën rrugore, konkretisht rruga Sokrat Leka, është një rrugë e amortizuar dhe ka nevojë për investim. Për këtë gjë, unë mora iniciativa personale duke shkuar pranë bashkisë. Përgjigja e bashkisë ishte që kjo rrugë nuk është në buxhetin e vitit 2018, pra nuk mund të ketë edhe asfaltim të kësaj zone. Për sa i përket përfshirjes së personave me aftësi të kufizuar në vendimarrje, kjo në gjithë vendin është shumë minimale. Dhe duke mos qenë pjesë e vendimarrjes, prandaj ne kemi vendime ndonjëherë që bien ndesh me të gjitha të drejtat e tyre. We think that there is a lack of democracy at local level and a lack of participation of citizens. We also think that there is a widespread apathy of citizens. There is a gap between citizens and local government, and it is important to address this. Qofse ne duam të flasim për demokraci, nuk mund të ketë realisht demokraci, dhe qofse nuk do ketë një demokraci lokale. We would also like to responsibilize citizens to interact with local government, to demand services, to demand transparency, to accuse them if there is a corruption. Ishte nevojshme që të vinte një program i cili eksaktësisht në momentin e interfesit, aty ku të dy palët takohen, të mundsonte këtë dialog institucional të zhvillimit të politikave midis atyre që qeverisin dhe atyre që qeverisen. Lëvizja Albania erdhi si një proces. Dhe në proces lindi dhe emri Lëvizja Albania. Personalisht ndihem shumë mirë që në një farë mënyrë fjala lëviz e ka marrë të gjithë peshën që ne donim të merrte në krye të erës kur e titulluam projektin Lëviz. Mundohem që të jem aktiv në qytetin tim, mundohem që të jap një ndryshim për mirë në qytetin tim. Problemi i dereve të urave të papërpunuara ose të urave të zeza, siç njihet, ka vite që ekziston në qytetin e Durrësit. Dhe ne si qytetar vuajmë pasojat e kësaj derdhje. Kështu që mendova që të bëj diçka për qytetin tim dhe për zonën që ku banoj. Fillova duke kontaktuar me të rinj. Ajo që na bashkoi të gjithë ishte pasioni për qytetin e Durrësit dhe të jep një zgjidhje çështjes në fjalë. Durrësi është qyteti i dytë më i rëndësishëm për nga pikpamja turistike në gjithë Shqipërinë. Dhe një qytet me vlera kaq të veçanta kulturore të ketë një problematikë si derdhja e urave të zeza në bregdet, i cili frekuentohet çdo vit nga mijëra turistë, ky është shqetësues dhe ne menduam që kjo çështje duhet të marrë fund.
u informova që Lëvizja Albania financon individet dhe organizatat. Aty mora hovin që të aplikoja për këtë problematikën e derësurave të papërpunuara. Aplikimi tek Lëvizja Albania erdhi shumë thjesht. Në aplikimi ishte 2 faqe, nuk kërkonte shumë punë, i pëlqeu koncepti ideja, na dha mundësinë që ta implementonin. Sa herë hartohet buxheti i një bashkie ku identifikohen prioritetet e qytetarëve, marrja e mendimit të qytetarëve dhe reflektimi i saktë në hartimin e këtij buxheti të preferencave dhe të nevojave të tyre, jo gjithmonë pra korrespondon me realitetin. Duhet kujtojmë që konsultimi publik i kufizuar në hapësirë, që do të thotë dhe jo gjithmonë garantohet pjesëmarrja e gjithë qytetarëve. Këto konsultime marrin kryesisht pjesë mosha e madhe dhe kryesisht meshkuj. Pra lihen jashtë 2 kategori shumë të rëndësishme të qytetarëve, që janë të rinjt dhe gjinia femërore. Ajo që ne menduam dhe konceptuam ishte ndërtimi i një platforme elektronike online, një faqe që quajtur budgetim.al, në të cilën qytetarët në mënyrë shumë të thjeshtë mund të shprehin prioritetet e tyre direkt në modelin e buxhetit bashkisë. Pati një pjesëmarrje jashtëzakonisht gjerë qytetarëve, mesatarisht 2200 për secilën bashki, dhe për këtë arsye menduam pastaj që të propozonim shtrirjen e instrumentit në 20 bashki të tjera, duke arritur 23 gjithsej. Gjithmonë kemi rritur zërin para bashkive që çdo bashki të ketë shërbimet e veta. Bile mundësisht në çdo lagje ku ka një komunitet të caktuar dhe një numër të caktuar familjesh, ajo duhet ketë shërbimet në bazë lagje. Në lidhje me pjesëmarrjen e personave me aftësi të kufizuar në jetën politike të vendit, unë mund të them që jemi larg. Dhe duke qenë që ishim pranë zgjedhjeve lokale, ne menduam që këtë problematik ta shtronim në komunitet dhe njëkohësisht edhe me përfaqësues të partive të ndryshme politike. Dhe qëllimi ishte për realizimin e të drejtave të aftësisë kufizuar. Me të parë shpalljen e thirrjes Lëvizja Albanias, menduam që të aplikojmë në një projekt i cili do të kishte në fokus aftësinë e kufizuar. Procedura nuk ishte as pak e komplikuar, patëm mbështetjen e saj. Në profesion unë jam mësuese, një profesion që vërtetësisht e dua. Problemi madhor në qytetin e Lushës është mungesa një qendre rinore. Historiku i idesë son fillon këtu e 20 vjet më parë, kur ne karshi çdo pushteti lokal kemi bërë kërkesën tonë, kemi bërë lobimin tonë dhe kemi këmbgulur fort që të kishim një qendër rinore në qytetin tonë. Lushnja ka shumë të talentuar, Lushnja ka shumë të rinj. Nuk kemi asnjë lloj mundësie tjetër argëtimi, nuk kemi asnjë lloj mundësie tjetër, le të themi, prezantimi të vlerave të të rinjve dhe angazhimit të tyre profesional mbi artin dhe mbi kulturën. Në momentin që u bë thirrja e aplikimit për projekte pranë Lëvizja Albanias, unë së bashku me grupin e punës brenda shoqatës Mendime dhe Iniciativa të Lira, menduam dhe hodhëm idenë që të provonim edhe një herë. Lëvizja Albania Demokracisë Vendore në veprim, një projekt që synon forcimin e demokracisë lokale përmes rritjes së ndikimit të gjithë aktorëve të komunitetit, u prezantua sot në Shkodër. Ju sigurojmë që ne si projekt do jemi shumë këmbgulës për t'i hapur dhe ato dyert që mund të jenë të mbyllura apo gjysmë të hapura, sepse duam të kemi të hapura në radhë parë në shërbim të qytetarit. It is high time for Albanian civil organizations. Është koha që organizatat civile dhe qytetarët të lëvizin nga pozicioni i tyre apatik i të ankuarit në përkafene, apo vetëm ndjekja e konferencave. Është koha që të gjithë të kontribuojnë për demokracinë, që cili do të bëhet aktiv për të nxitur qeverisjen e mirë. U bën bashkë 3 organizata që sillnin më të mirë eksperiencave në fushën e shoqërisë civile, qeverisjes lokale dhe grandënies. Në fakt, sot për sot, pushteti vendor, mund të themi është pushteti që është përgjegjës për gamën më të madhe të shërbimeve ndaj qytetarëve. Projekti pra, duke synuar të përmirësoj qeverisjen lokale, nuk fokusoi
në aftësimin ose mbështetjen e pushtetit lokal, por fokusohej ke pjesa e kërkesës. Gjithmonë me supozimin që ti do kesh një qeverisje më të përgjegjshme në momentin që ke qytetar aktiv, të cilët dinë të angazhohen, të kërkojnë, të mbajnë përgjegjës e me radhë. Democracy cannot function if citizens are not active. And this is very important, and this is the DNA of Leviz Albania that we would like to support, that citizens take an active stand and that they interact with local government, that they challenge them, that they ask for accountability, they ask for transparency, and they ask for quality services. Fokusi dhe interesi jonë në këtë ka qenë cilësia ndërveprimit midis qytetarit si zgjedhës dhe pushtetit lokal si një ofrues shërbimi. We thought we have to activate citizens and we did not know how it comes out. We said let's try it through these instruments that we created. And actually now after 4 years we are very satisfied. We had more than 1,300 ideas that we received from citizens. We had 170 projects funded at the end, with 1/3 individuals and with 2/3 interest groups, mainly informal interest groups, but then also certain formal NGOs or non-profit organizations. And I think we have changed a lot. We have changed a lot also in peripheries, in villages which are underserved, where people are unsatisfied and where people raise their voice through these initiatives to address certain issues. Sot Leviz Albania në fakt do thoja është një brand i cili njihet, vlerësohet dhe përdoret mbi të gjitha, nga të gjithë aktorët e synuar si pjesë e programit tonë. Spektri ka qenë i gjerë, që nga çështje që kanë bëjnë me strehimin social, me transparencën, çështje që kanë të bëjnë me rregullimin e një aspekti caktuar ligjor të natyrës lokale, qoftë në formën e një advokimi për një nevojë caktuar. I mean, basically we designed a project which has different instruments. We have instruments through calls that we basically want citizens themselves to apply for a specific cause which is dear to them. And we have a rapid response instrument. Ky proces është shumë i hapur dhe i jep mundësi dhe aktorëve që të reflektojnë qoftë mbi idenë që ata kanë prezantuar, qoftë në zbatim më mbrapa se si mund të bëjnë më shumë ndërveprim mes tyre për të realizuar një qëllim të përbashkët që ata mund të kenë. Pasi Leviz Albania na miratoi projektin, fillon takime formale dhe informale me qytetarët e Durrësit. Më pas, bëm disa kërkesa për informacion, ku ja drejtuam institucioneve kompetente përgjegjëse për menaxhimin e rrjetit kanalizimeve. Pasi morëm të informacione, nisëm me krijimin e disa video reportazheve, të cilat i shfaqëm në sheshin qendror të qytetit Durrësit për gjatë 6 muajve. Të gjitha bizneset që vijojnë për gjatë qytetores deri në plazhin e Currilave kanë tubacionet e tyre të vogla që derdhin ujëra të papërpunuara në det. Ne në projekt kemi fokusuar dhe të kjo pjesë e bizneseve, pra ne duam që bashkia jo vetëm të ndalojë kolektorin që derdh ujëra të zeza, por duam që të monitorojë dhe vijën bregdetarët. Sot kemi një informim më të gjerë qytetarëve të Durrësit. Kemi një ndërgjegjësim të institucioneve përkatëse dhe na ka dhënë dhe një premtim që në muajin maj të 2019 do të ketë ndalim të derës së ujërave të papërpunuara. Rreth 16 nga 23 bashkit treguan interes të madh për platformën dhe për rezultatet që nxorri, pasi në total rreth 23.000 qytetarë e përdorën platformën për buxhetin e vitit 2019. Bashkia tregoi mjaft interes për platformën, duke qenë se numri i votuesve ishte goxha i madh. I kanë përfshirë disa prej prioriteteve në buxhet, edhe për disa prej tyre ka filluar puna. Është shumë e vështirë që të marrësh mendimin e gjithë secilit. Kurse nëpërmjet kësaj platforme online ishte e mundur që çdo person votonte pa ndrojtje të shprehonte mendimet e tij. Mora iniciativin që të duk këtë platformë dhe këtë website të paraqes edhe banorëve të tjerë të komunitetit, më tepër të përqendroheshin te infrastruktura rrugore dhe asfaltimin e kësaj rruge.
Kryetari i bashkisë në prezantimin për buxhetin e vitit 2019 të Bashkisë Vlorë zyrtarizoi kërkesën tonë për asfaltimin e kësaj rruge. Gjitha prioritetet që janë nxjerrë nga ky raport janë marrë parasysh dhe janë vendosur dhe në prioritetet e bashkisë për vitin e vazhdim. Bashkia e Vlorës për këtë vit kishte planifikuar një fond të vogël për shtylla ndriçimi. Pas kërkesave të qytetarëve shtoi këtë fond e trefishoi këtë fond. Çdo vit Bashkia e Vlorës zgjedh brenda mundësive buxhetore një kopsh. Këtë vit u zgjodh kopshi numër 3, i cili është duke u punuar, dhe u zgjodh nga kërkesat e banorëve të zonës. Këtë vit 21 rrugë të cilat do riasfaltohen, të cilat një pjesë e madhe e këtyre rrugëve kanë dalë edhe nga kërkesat e qytetarëve. Problematika që adresohen nëpërmjet realizimit të këtij projekti ishte eksaktësisht shumë e qartë dhe e pastër. Patja e një qendre rinore. Në fakt, për të realizuar këtë gjë, gjatë zhvillimit dhe gjatë gjithësisë kohore të realizimit të projektit, ne ndërmorëm 3 aktivitete të mëdha artistike. Koncerti në shoqërimin e Orkestrës së Harqeve të Durrësit, teatri Dilemat e skenës që ishte në mënyrë perfekte e suksesshëm, dhe jo më pak i suksesshëm ishte dhe aktiviteti tret artistik që ishte ekspozita e arteve pamore. Kemi marrë vendimin në Këshillin Bashkiak për ndërtimin e qendrës. Jemi në pritje të procedurave që po zhvillon ministria. Qendra rinore është konceptuar në Bashkinë Lushnjë si përveç godinës edhe me një sër aktivitetesh që do të ndihmojnë të rinjt në kohën e lirë. Pas ngritjes së grupit advokues, ta të rinj u bën pjesë e 5 trajnimeve. Trajnimi i parë ishte me temën advokacinë dhe se si mund të advokojnë ata në bashki një problematik të tyre. E dyta ishte pjesëmarrja në vendimarrje, ku ju prezantua ligji që ata mund të bëhen pjesë e vendimarrjes edhe kanë të drejtë të marrin pjesë në shumë forma të ndryshme në bashki. E treta ishte e drejta e informimit. Trajnimi i fundit ishte për fushatat ndërgjegjësuese, se si ata mund të përcjellin një fushatë ndërgjegjësuese dhe se si mund të adresojnë një çështje të caktuar duke ndërgjegjësuar edhe komunitetin përreth. Plot gojë mund të them se ky ishte një projekt që më ka ndihmuar shumë, më ka dhënë informacione që më parë ndoshta nuk i kisha dëgjuar dhe ndoshta nuk do i dëgjoja ndonjëherë. Janë zhvilluar 2 takime të hapura Open Talk. Takimi i parë u zhvillua me në kryetaren e bashkisë zënjën Etleva Kreci. Në përfundim të këtij takimi, kryetari i bashkisë dha njoftimin se punimet për rekonstruksionin e bibliotekës do të fillojnë në prill të vitit 2019. Realizuam trajnime lidhur me legjislacionin, se si mund të lobonim dhe të ishim aktiv gjatë fushatës elektorale. Në shkallë qarku u trajnuan 350 persone me aftësi të kufizuar familjar të tyre. Unë personalisht i ftoj të gjithë personat me aftësi të kufizuara të ngrem zërin dhe pse jo pikërisht tani që janë zgjedhjet, të bëhemi bashkë për të kërkuar dhe të votojmë ato që neve na shërben për këto kërkesa. Do të ishte mjaft pozitive në rast se në çdo këshill bashkiak të çdo bashkie do të kishim të paktën një person me aftësi të kufizuarit. I hope in 10 years Leviz Albania will not be needed anymore because the government system works well and that there is local democratic principles installed in the municipalities in Albania, that citizens can influence decision making and that citizens have a voice that is heard, that they are served in a transparent way and that local elected representatives are accountable towards citizens. Qofse ti e ke bërë punën në mënyrë shkëlqyer dhe konteksti ka evoluar pozitivisht, domethënë, eventualisht mbaron objektivi jot i ke arritur atë që do bëje. Për mua rezultati më i mirë do ishte nëse për më shumë se sa një dekadë mos kishte nevojë për programe si Leviz Albania.